Shohem pikën e dytë të këtij sondazhi që lidhet po me SPAK-un dhe që lidhet me ato që cilësohen temat dhe dosjet më të nxehta të hetuara nga SPAK në vitin 2023. Gjatë vitit 2023, cila nga këto çështje që ka hetuar SPAK-u ju duket më e rëndësishmja? Çështja Gërdeci, 30.5% pra ka marrë, le të themi, votën më të lartë të anketuarve. Çështja 21 janar, 27.5%. Çështja inceneratorëve 17.7%. Ish klub Partizani, ku është në hetim ish kryeministri Berisha 14.5%, tenderat e Ministrisë së Shëndetësisë 6.1% dhe çështja Çes Dia 4%. Edhe njërë, pra gjatë vitit 2023, cila nga këto çështje të hetuara nga SPAK ka qenë më rëndësishme për ju? Kryeson çështja e Gërdecit 30.5%, 21 janar 27.5%, inceneratorët 17.7%, ish klub Partizani 14.5%, tenderat e Ministrisë së Shëndetësisë janë 4, mos gaboj 6.1% dhe çështja Çes Dia 4%. Brizi, je dakord me këtë që Gërdeci është ajo që po, dakord, është më e ndjeshme për qytetarët? Ka qenë një nga çështjet më sensitive, po? Një çështje që nuk është hetuar asnjëherë. Në gjithë Shqipërinë fliteshin për autorët kryesor edhe të vërtet të cilët asnjëherë nuk u morën në hetim dhe nuk hetuan nga drejtësia shqiptare dhe ata që hetuan rëshkiten me vendime mediokre. Përsa i përket çështjes 21 janarit që është me 3 pikë poshtë kësaj të Gërdecit, unë e di që SPAK-u nuk e mori përsipër, nuk e ka hetuar fare. E ka çuar në Bukurinë e Tiranës. Pas dosjes pa ka kaluar. Po, sepse Partia Socialiste edhe 21 janar bëri një show dhe siç bën çdo 21 janar e çoi për hetim me. Vetëm këtu kemi Strasburg, ëh, që thotë edhe njëherë shtetit shqiptar. Po, e ka rrituar, po. Dhe tani është në gjykatë lartë si çështje. Por është sensitive për shqiptarët, sepse shqiptarët e dinë shumë mirë që 21 janar dhe Gërdeci ka pasur pasoja tek ana fizike shqiptare, duke humbur jetë shqiptarësh dhe vërtet ka shumë ka shumë sensibilizim. Inceneratorët normal që është folur shumë edhe ka dhe personazhe të politikës në burg dhe duke qenë që zoti Zaloshin a thotë që është bërë dije kjo si sondazh, ka pasur edhe personazhe nga Bashkia e Tiranës në burg, çka e ka ngritur akoma më shumë ndjeshmërinë e qytetarëve ndaj kësaj çështje. Gjithsesi unë mendoj që është akoma një çështje në shqyrtim. Siç është, mendoja që do ishte çështja e klubit Partizani në fakt. Po, në fakt unë doja ta pyes Zaloshin, ç'mendim ke Zaloshin, sepse nëse marrim Gërdes dhe 21 janar janë dy çështje që i përkasin epokës së Berishës së dytë. Ndërkohë, nëse flitet për Berishën e dytë, si ishte mundur çështja që është i përfshirë të Berisha drejt për drejt ka 14.5%. Ndoshta është një relacion që i bëj unë. Ndoshta si jam i saktë, po ecim me perceptim. Unë mund futem edhe në backgroundin politik të atyre që janë përgjigjë kështu ose ashtu për atë çështje. Po. Tani shumica dërmuese e atyre që kanë zgjedhur çështjen Gërdeci dhe çështjen 21 janari, po. Shumica dërmuese janë njerëz që në 14 maj votuan për Kryebashkiak Socialist. Po. Pra shumica dërmuese e tyre, sepse një nga çështjet do zgjidhni. Dhe kur vjen puna ata që kanë votuar për Kryebashkiak Socialist, shumica dërmuese e tyre kanë zgjedhur këto dy çështje. Po pse shkuan tek çështja e klubit që është drejt për drejt e asociuar me Berishën? Tani, kjo ishte pyetja. Duhet kemi parasysh këtë gjë. Është asociuar, po patjetër, po jo. Gërdeci është totalisht e asociuar me Berishën dhe familjen e Berishës. Po them këtu Berisha është në hetim për këtë çështje, jo për të dyja. Tani un ti po më pyet mua. Jo, çfarë do të zgjidhni? Jo, një opinion, në një opinion po kërkoj. Un mund të mendoj këtë se ne ky është një sondazh shumë kompakt, po, që bëhet me SMS, nuk mund të ketë më shumë se 10 pyetje, se pastaj nuk ka më interes njeriu ta vazhdojnë celular. Po të bënim sondazh në teren, do t'i bënim pyetje shumë të ulësishme për ditur arsyen pse u përgjigjen kështu si u përgjigjen. Po, por një amëndje shumë kollaj mund ta bëj këtë, që një votu socialist mendon që me të vërtet Berisha është edhe tek 21 janari edhe tek klubi Partizani. Berisha ose birë Berishës është edhe tek Gërdeci, edhe këtu është dhëndri Berishës. Okay. Por, ati o morë 26 jetë. Nuk është e pak. Po, pra. Shteron. Po plasim për pasuri. Shteron. Se ke klubi fitet për pasuri. Kurse ke Gërdeci fitet për jetë njerëzish. Okay. Po, pano? Unë
Do edhe nuk besoj se ka qenë detemi orientimi politik, sepse edhe mua që nuk kam një orientim jashtë dyja palve. Po. Këdo zgjidhje këtu për shkakun? Po, që kam luftuar për inceneratorët dhe për tenderat e Ministrisë së Shëndetësisë, prap për sterilizimin, koncesionet e Ministrisë së Shëndetësisë. Përsëri, pyetja është kush është më e rëndësishme? Po. Dhe çështja më e rëndësishme është ajo që ka produktin më të rënd. Okej, ose pasojnë më të rënd. Pasojnë më të rënd. Po. Dhe pasojnë më të rënd dhe ka pas gërdë.